Ouais, grand frère. Tu vas dire ça. C'est comment qu'il y a cac-cac. Chaud à te dire. Potéran. Mas bon cac-cac. Se nuk e di unë e kënë pe firë a shota ta, pjevshen e far granimi ta. Granimi nuk bojnë qdo. Shota të bojnë qdo. Që që pa të famën? Ha? Nuk ti ti a je gjyëtora shka ju, s'pë të njën këto mollë këtu, në më të s'kom pone. Qysh bre, s'm ki pone, që 5 vjetë jem gjyëtor, këtë malë në gjëllë, lukë më lukë. Që 5 vjetë? Po, që 5 vjetë gjyëtori ma i mjën këtë rrëtë. Një me a? Po. Po thu ket i një shako gjallesa në mala? Mirë. Heqe mo këto, heqe. Mo e tu. A mund është proba me një 5 shtaz të mollit, basi ko ke gjyëtor me renomirë ti? 5? 50 ndash. Ja, s'ka një vuj. Veç 5. Veç 5? Ha, që. Ejta. Mo e shto. Qëre? Uki! Uki ta fuki! Qysh? Pa, njo, po! Lepri! Dyr! Dhejltna! Dhejltna, po, tre! Dy, një, dy... Edhe dy arusha! Dy arusha, tri, katra, pes! Pes! Pash, po! Oh. Ma më mëre, amator! Dhe si vrave arushat. A veshe? Hej, qaj e? Qi ka vdullohet? Pa. Hej, aj? Aj arushoni? Ha, arushoni. 3, 2, 5, edhe të qik po arushon, po, qik anda. 3, po, pasha zote, mire kije. Mire kije, ta mën ka dollë.